Pas pak orë është një sfida e madhe ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë në futboll. Megjithëse ndeshja fillon në orën 19:00, sportdarësit kanë nisur të zënë vend në shkallët e stadiumit Qemal Stafa. Mbi 20.000 tifoz pritet të inkurajojnë sot kuqezinë të Zhegës në derbin për eliminatorët e botërorit 2002. Ky takim për veçoritë e marrëdhënieve me dy vendeve i kalon për masat e një ndeshje të thjesht futbolli. Kapiteni Rudi Vata është shprehur se ekipi ynë synon fitoren për të bërë të ndihen krenar 500.000 emigrantët tan në Greqi dhe mira familjet e tyre në Shqipëri. Fitoria jonë do të jetë një fitore për kombin, deklarojnë futbollistët. Takimet e fundit në Athinë dhe Tiranë mes dy ekipeve tona janë shënuar në manifestime të vërteta nacionalizmi. Në rast fitoreje, për herë të parë në historinë e sportit shqiptar, çdo futbollisti është premtuar një premio prej 10.000 dollarësh. Formacioni ynë ka sot dhe inkurajimin e krerëve të shtetit, qeverisë dhe politikës shqiptare.